Edhe kreu i Partisë Demokratike Dega Shkodër Gjevdeta Muli ka bërë thirrje qytetarëve të marrin pjesë në zgjedhje. Ai pranoi vështirësitë që kanë qenë në zonën malore dhe tha se ka pasur neglizhencë nga qeveria dhe bashkia Shkodër për hapjen e rrugëve. Sipas Amulit, Ademi ka bërë gabim që është përzgjedhur në proces. Duhet ju bëj thirrje të gjithë votuesve të qytetit të Shkodrës që të marrin pjesë në këtë zgjedhje se kanë rëndësi të veçantë. Vështirësitë kanë qenë të mëdha për të gjithë pjesën që nga thethi. Se mënohet si e ka një pjesë të lidhur me asfalt, dhe në të gjithë cenat që janë vazhdojnë poshtë, deri në pult, por një neglizhencë e madhe ka qenë edhe nga qeveria që nuk ka marrur masat e duhura, si nga qeveria, ashtu edhe nga bashkia, për hapjen e rrugve me mjete dhe me pajisje të ndryshme. Edhe kjo është një nga arsyet që tri prej këtyre qendrave nuk kanë zhvilluar ala procesin dhe nuk kanë pasur mundësi të zhvillojnë procesin zgjedhor. Ata janë në pritje, komisionerët vëzhgusit, të gjithë janë thush në pjesën në komunën e Pultit, afërsisht për 500 metër nuk kanë arritë me shku deri tek vendi ku do të zhvillohet procesi zgjedhor. Ka patur mangësi në shumë prej qendrave, ka një neglizhencë jashtëzakonshme prej drejtuesve të pushtetit lokal, që nuk kanë marrur masat për lidhjen e energjisë elektrike në shumë prej zonave. Pavarësisht se pajisjet që përdoren gjatë procesit zgjedhor janë të karikueshme, janë me bateri. Edhe ka vazhduar procesi, por në mjes kjo ka kanë probleme më të mëdha, se nuk kanë pas edhe prej noshta, edhe prej kohës skeqe, noshta e errët, me rreshje, ndriçimi ka kanë shumë i zbehtë. Por nuk është vërtet si është përhes absolutisht asnjë komisioner i Partisë Demokratike. Biles komisionerët e Partisë Demokratike në ato zona ku është vështirësia më e madhe, në ato zona kanë kërkuar bile edhe me ecën kam. Ky bashkëqja për mendimin tim ka bërë gabimin më të madh si është përzi në këtë proces. Aja duhet të kishte ndaj në terezinë vet, jo sot, aja ka kohë si është marr me këtë punë. Ky bashkëqja ishte marr me pajisjet edhe me merremtimet e qendrave të votimit, jo me politikë.